Vendimi i qeverisë Edi Ramës për të shpëtuar nga burgu kriminalët më të rrezikshëm në vend është dëshmia më e rëndë e bashkëqeverisjes së tij me krimin. Teatri i marionetave të Ramës, në rolin se qeveria nuk din çfarë bëjnë drejtorët e saj apo gjyqtarët e kontrolluar për saj, është tallja e më e ulët me inteligjencën e qytetarëve shqiptar. Askush nuk ka dyshimi më të vogël se lirimi nga burgu i bozve të krimit organizuar dhe vrasësve më të rrezikshëm në vend është bërë me dijenin e Edi Ramës. Shkarkimi i drejtorëve, procedimet e gjyqtarëve apo prokurorëve nuk e shbëjnë dot faktin që bosët e krimit organizuar janë sot jashtë burgut. Lulzim Berisha, Endrit Dokle, Gent Stafili, Ilir Paja, Viktor Ymeri, jo vetëm janë jashtë burgut, por kanë dalë me garanci shtetërore duke u siguruar vende pune. Të gjithë këta kanë punuar brenda dhe jashtë burgut për të bërë vota për Partinë Socialiste për të mbajtur në pushtet Edi Ramën. Ata kanë bashkëdrejtuar piramidën shtetërore duke paracaktuar fituesit e tenderave dhe emrimet kyçe në administratën publike. Për këtë, ata janë duke u shpërblyer për Edi Ramës me lirim të palishëm nga burgu si pjesë e marrëveshjes së tij për bashkëqeverisje me krimin organizuar. Njëriu që mbushi parlamentin, bashkitë dhe administratën publike me kriminal apo përfaqësues të emruar drejt për drejt nga krimi organizuar, sot po përdor pushtetin e tij mbi drejtsinë e kalbur për lirimin e bozve të krimit organizuar. Deklarata e sotme e ministres drejtësisë është një akt i përsëritur ku reagimi nuk vjen para se të merret vendimi, edhe pse ajo është në dieni të plot për të paraprakisht, por gjithmonë një javë pas lirimit nga burgu. Ministra Tilda Gjonaj dhe shefi i saj Edi Rama nuk guxojnë as të përmendin emrat bozve të krimit organizuar të liruar me dienin e plot të tyre. Edi Rama dhe Tilda Gjonaj duhet të shpjegojnë shqiptarve pse nuk reaguan më njëherë pasi bosi i krimit Lulzim Berisha u lirua me garanci të Vangjush Dakos. Pse nuk e informojnë opinionin publik se janë në dieni të plot që po përgatitet edhe lirimi i bosit të krimit organizuar Arben Grori. Teatri me deklaratat pavlera pasi kriminalët ndihmohen të dalin nga burgu duhet të marrë fund. Krimi organizuar duhet goditet me tolerancë zero, por kjo as ka ndodhur e as nuk ka për të ndodhur sa ko vendi drejtohet nga regjimi i kriminalizuar i Edi Ramës. E vetmja garanci që Shqipëria të shirohet nga krimi organizuar dhe bosët e ti të burgosen është largimi i Edi Ramës. Faleminderit.